Vjen goditja dhe një pasnjëshme në kuadrë të operacionit Perimetri. Në vijim të këti operacioni goditen 4 rastet të tjera të veprimtarisë kriminale në fushën e dhënjes ndim shtetasve të huaj për kalim të palishëm të kufirit kundrejt fitimit. Vjojnë goditjet e një pasnjëshme në kuadrë të operacionit Perimetri. Janë kapur duke transportuar 14 emigrant të palishëm, si dhe arestohen në flagrancë 6 shtetas, njëri prej të cilve gjatë ndjekjes nuk ju bindur drejt të policisë për të ndaluar si dhe shpallet në kërkim një bashkëpunëtor tjetër. Strukturat për hetimin e krimeve në drejtorinë vendore të policisë Korçë, në bashkëpunim me policinë kufitare, policinë rrugore, komisariatin e policisë Pokradës, në vijim të operacionit policor Perimetri kanë goditur 4 raste të tjera të veprimtarisë kriminale në fushën e dhënjes ndihmë të shtetasve të huaj për kalimin e palishëm të kufirit kundrejt fitimit, me qëllim dërgimin e tyre drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Si rezultati të cilit u bë kapje dhe arrestimi në flagrancë i shtetasve me inicialet FM 21 vjeç banues në Tiranë, i cili u kap nga shërbimet e policisë rrugore në lagjë numër 5 Pokradës, duke transportuar me mjetin tim Volkswagen dy emigrant të palishëm. Është arrestuar gjithashtu shtetasi AB 20 vjeç banues në Kamës, BD 20 vjeç banues në Tiranë, si dhe u shpall në kërkim shtetasi SL 20 vjeç banues në Kruj. Pasi në unazën e qytetit të Pokradësit, në bashkëpunim me njëri tjetrin po transportonin me mjetin tim Volvo tre emigrant të palishëm, ku shtetasi BD, që ishte dhe drejtuesi i mjetit, nuk ju bindi urdhri të punonjësve të policisë për të ndaluar, por u kap dhe u neutralizua. Shtetasi FH 24 vjeç banues në Pilot Kurbin, si dhe shtetasi ET 22 vjeç banues në Tiranë, të cilët u kapën pranë unazës së qytetit të Pokradecit duke transportuar me mjetin T-Benz 5 emigrantë palishëm. Shtetasi MD 26 vjeç banues në Tiranë, i cili u kap në lagjë numër 3 në Pokradec, duke transportuar me mjetin tip Opel 4 emigrantë palishëm. Shtetasit e mësipër po transportonin emigrantë palishëm në drejtim të Tiranës, të cilëve kundrejt fitimit ju kishin premtuar kalimin drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Materialet në ngarkim të tyre i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Pokradec për veprat penale.